Je lidhje? Jo, single. Se s'kam gjetur akoma të durin, vetë jetë një çun që është burr tamam, është. Kur s'ke qenë lidhje? Kam qenë. Ke qenë? Po, të dy nuk gjetëm rrugën e përbashkët për të vijuar gjërat më tej. Po pse i ke hedhur vitet poshtë? Përshëndetje. Si kalon? Mirë. Përshëndet? Mirë. Mirë. Lidhje? Je lidhje? Jo, single. Pse? Pse single? Për çfarë arsye single? Veç mos më thuaj që të kanë lënduar ndonjëherë. Jo. Asnjë asnjë që kanë lënduar? Jo. Asnjë. Sa thua realitetin tash? Në realitetin. A ke dashur ndonjë çun? Mund të kem pëlqyer? Ke pas simpati? Po. Pse sot nuk je lidhje? Asnjë beson moshkujve? Se s'kam gjetur akoma të durin. Si është moshku ideal për ty dorë? Këtë interesante, kjo është një listë shumë e gjatë. Tregom, çka duhet këtë moshë të lëjë? Të vetë jetë një qunë që është burë të mëmë, është djalë me norma. Burë me dy rëha, okay. Me norma, me parime. Qunë punëtor, i dashur, i qetë, i thjeshtë. A e kështë e folë të rathim? Jo. A e të rathu me herë? Jo. Asnjëherë? Asnjëherë. Sa po tregosh e sinqert me mua këto momente? 100%. Kur s'ke qenë lidhje? Tash i tre... Jo, kam qenë. Ke qenë? Po. Që sa ku, si e? Gati 2 vite? Gati 2. Tregom pse u ndodhi? Nuk e shikoni më gjërat njësoj. Tash, si e shikoj dhe në atë moment i keni shikuar gjërat njësoj, pastaj çka u bë që si... Mund të... Po, ndryshojnë njerëzit, ndryshojnë gjërat... A ndryshove vetë ai? Të dy. Njëri ka ndryshu ma i pari. Cili ka ndryshu i pari? Të dy. Të dy, nuk gjetëm rrugën e përbashkët për të vijuar gjërat më tej. Sa ku keni qenë bashkë? Po, një vit e gjysëm, do shta një vit. Do shtë do të thonë një vit e gjysëm e keni që poshtë. Po? E gjatë këtë një vit e gjysëm s'keni mund të vrejtë asë gjo? Falë, po dy. Ti ke që një lidhër? Unë? Po, si jo. Sa ku? Të regom cila lidhje. Po pse i ke edhur vitet poshtë? Po, qëka së funksionën lidhje një u të regom? A, po tani ti po bom pyetje. Qëka nuk funksionën lidhje një u të regom? Unë të thash, nuk i shikoni më gjërat njësoj për të vijuar. Cila gjona, për shembull? Cila gjona? Jetën për para, si ta vazhdojmë. Mos bëj pyetje kaq me detaje, thjesht. Si ke mendu ti me qenë jetë ajote me të dhe si ka mendu aji? Kam pun tani. Kam pun. Ja, dhe një minut kohë. Kam pun. Ja. Tani i kam harruar fare unë që po pyet. Unë e kështë një sëri që shë harruar. Okej, tregoj. A e shenë do një herë? Jo. A si është të ke pa mo? Jo. A ki qajt një herë për ta? Jo. A i për ty? Se ti. Ciao! A i për ty pas ka qajt, ha? Respekte. Elbasani, sa? Që po kalen? Mirë. Me shëndet? Me hollë me dirë të idhëm nani ka Kosova. Po, shpita me... Ka shpija mirë? Mirë. Që qërë zotit. Më të regon, cila është dhimbja ma e modhe njëtë që i ke përjetu me jana? Humbje në gjyshtë. Humbje në gjyshtë. Ke qenë shumë e lidhë me gjyshtë? Po. E ke dashë shumë? Po, si, po si normal. Po, më të regon, qka s'kishe mujtë me falë njëtën të ndër kur? Tratim shumë nga personi që do. A e tratu njëherë nga dikush, ose nga i shok, ose jo, nuk nga dashnia e vjetër? Jo. Je lidhje sot? Po. Je, që sa ku, a je martu mi fejum? Apo lidhje, në prak të fejesës? Gjona këshu. Gjona kështët, që sa ku e dashurum? Se dje, ta shë njëre kërë që dashurum dhe qyshë edhe shihet. Shumë vite. Që sa ku e një bashk? Për shumë vite. Me këmës tuj që e një rrit bashk. Po. E një rrit bashk. Dhe kam, që e në gjendje me bu për atë vojzen, që sot e ke partnerë? Gjithë shka. Po nëse ajo s'kish pas dëshirë me tu me prënd të tu, qa kishe buti? E ka dëshirë. Po nëse? Po e ka sepse për shemë dhe e do gjithë gjë. E do? E do gjithë. Tregom, si e thret? Si e thret, zemër, shpirt. Zemër, shpirt. Si zdo qefë që t'ilë me mas veti? Po, normal. Tregom, so e dënë? Shumë, thash pa vëndësi. Shumë e dënë? Po. Ta që i shëkun gjenë me po gjithë shka për po. Të pa mundër e më bëse me butë mundër. A i shëkun gjenë me a folë të rathime. Tani, jo dera tjera, në nëmë. Nuk e, taj më mirë zodin mos në sprovof me gjana tjela, se nuk, dera tje nuk menaj. Sa i gjeloz? I e gjeloz? Po. Shumë? Jam. A jo, është gjeloze? Po. Është. Të regom, a e lënë me dalë nga për klabe? Jo. Jo, pse?
pasë nuk i preferon, nuk është se... Asoja vetë nuk i preferon? Ok, e lem për shumë më vesh kurt? Veshe nuk ka lidhje parë s'ka të e... Më shfa mendimi ki për ata moshu i cilët nuk i lojnë femnat të tëne më vesh kurt, më vesh fustan, apo ma i ca që kurta? Po kjo besoj që është e tepër, se nuk është se veshja e pizoni femën mës me të bërë gabime, po mës me shku në tratia, po gjana tila. Se mundesh me vesh edhe gjatë ose të rinë si, për shemë si që kemi në vajzat muslimane, më lume me shamie, po që e se rrugë edhe po i bani e bani, shumë për s'ka lidhë. Ti je pro mbulesës? Varet, nuk është se, po nuk besoj që ka lidhje me fejë mbulesë. Pse me mënë që nuk ka lidhje me fejë? Menoj që është më shumë thjesht tradit e Arabëve ose atyre, unë jam musliman, por nuk menoj që ka lidhje, okej, do me thënë jo me veshje jashtë, do me thënë ndërë këtu, i qka ose shami për flokë, po jo të ca që janë vetëm sikur me qenë maskë, me ga qukë në kokë, me vjetë për shumë. A ka pos edhe ma herët para disë parat, 50 ditë e shambut, shqiptore cilë ka qenë mbulu ma shtë? Ja, disë që kam pas shqiptare, thjesht shami në kokë, leverit e minë atë martë, si ka qenë, nuk besoj që është tradit e jona, edhe në duhet për shembull me, ajo nuk është tradit, edhe nuk është në Kur'an, për shembull, apo nuk është mas një vend që duhet me qeni mulu. Okej, pjesët tjerë, po jo vetëm sytë. Ajo është jeshtë një, me sa kam lidzu diku, ajo është jeshtë një vend, nuk e di në Pakistan, dhe një vend tjetër, nuk e di se qa vend ishte tjetër. E kam po nëse, nëse jo të kishë doshë më bëllu e kishë leju? Unë së nalojë, nuk e ndalojë, për punë feje, besimi, këshu për shemë normale që nëse do donë dhe pëse jo. E boj zë jo të nëse kishë doshë? Po, absolutisht, absolutisht. Feja është i individuale. Shemë që ose ti përqenë këshu, apo do këshu, nuk është se duhet me shtu, apo me forcë, apo me dhunë, apo... Dërgom, ka gjithë kushit drejnë. Shumë. Shumë i krenor? Të nalon nga shumë gjana dhe shumë vesë. Nga cilat gjonat ka largu ty të rëgome dhe nga cilat vese? Do me dhe. Që u dolë feja islamo dhe ty të ka largu pej i gjonave. I cilat gjonave të ka largu? Nga shumë gjona për shumë. Edhe në qovë se da e pishme e zem një alkohol apo një gjatë da e menojsh ty herë ose mundohesh më smet dhe pru e shumë gjatë ose nuk e di dhe ka shumë gjatë. Nuk e konsumon alkoholin shko ku i fesën? Me raste. Her. Po prap, do me dhe me pendim, po prap që e konsumon ne. Tregom si do është lutja ma e shpesh që e bon. Vedem që shëndetin me pas familjen mirë, zodi me në e prumar gjithë. Kaq, respekt, kam ndeshë shumë vajtë. Për të mirë, respekt, kalë mirë. Jenë lidhje? Jo, single. Se s'kam gjithur akoma të durin, të vetë jetë një qunë që është burë ta mëmë, është... Kur s'ke qenë lidhje? Kam qenë! Ke qenë? Po, të dy, nuk gjetëm rrugën e përbashkët për të vijuar gjërat më tej. Po pse i ke edhur vitet poshtë? Po, që ka së funksionën lidhje një utrëgam? Apo, tani ti po bën pyetje. Çka nuk funksionon lidhje? Unë të thash, nuk i shikoni më gjërat njësoj për të vijuar. Cila gjona për shembull? Cila gjona? Jetën përpara si ta vazhdojmë. Mos bëj pyetje kaq me detaje. Si ti mendu ti me çeni jeta jote me të dhe si ka mendu ai? Kam pun tani. Kam pun.